Njerëzimi e njohë dhe përvetsoj qytetrimin e vërtet në sajtë të profetit Muhammed a.s. Jeta e tij në një harmoni të plot, si tingujt e një melodie hynore, të folurit si një poezie përkryer, lakonik dhe bindës, e bëjnë atë të pakrahasueshëm dhe shembullin më të përkryer. Ai është simboli i mëshirës dhe i dashurisë. Profeti Muhammed, paqja qoftë mbi të. Për luftën e Uhudit, një sahabe tregon kështu. Kishim shok që nuk qëndronin dot në këmbë, prandaj i bartnim në supe. Shoku na thoshte: "Merrmëni edhe mua dhe bartmëni, se dua të jem atje ku na thërreti dërguari i Allahut. Dua të ndodhem në front. Edhe nëse luftofsha dot, edhe nëse hedhsha dot shigjet, do të qëndroj atje me shigjet në dorë. Merrmëni në shpinë e më çoni gjerë ku të më çoni, po u shemba në tokë, të shembem atje." Dikush bartte dikë në shpinë dhe dikush binte për tokë e humbte ndjenjat. Dikë e bartnin me vigë, e ditë tjetër në një mënyrë tjetër, dhe kështu arritën në luginën Hamrai e Sued. Ishte një vend ku kurejshët mund të shihnin tymin e zjarreve të ndezura nga muslimanët. Kur muslimanët arritën atje, duke ngritur pluhur e duke bërë një zhurm të tmerrshme, kurejshët ngrinë kur panë para vetes njerëzit që ata i pandehnin të vdekur, dhe tani të ngritur nga varret. Dhe Ebu Sufjani u thiri njerëzve të vetë: "Ikni, ikni sa më shpejt." Ai sikur donte të thoshte: "Ikni që të mos i hapim punë kokës. Shpëtimi ynë tani është të ikim në Mekë." Po patët mirësin të vini re, i dërguar i Allahut zgjidhi shumë probleme të shkaktuara nga një betejë, me një lëvizje, me një të rënë të dorës, me një frym dhe pas një ndërlikim. Kurani e përshkruan këtë situatë delikate kështu: "Disa njerëz u than atyre se armiqt kishin përgatitur një ushtri, prandaj duhet të kishin frikë. Kurse kjo u ashtoi besimin atyre dhe ata than: Allahu na mjafton. Çdo rrezanës i mirë është ai." Sure Ali Imran, ajeti 173. Po, kurejshët lanë çdo gjë dhe ikën. Muslimanët e kurorëzuan lëkundjen në një ditë më parë me fitore dhe me favorin e Allahut u kthyen nga ndjekja e armikut pas një dëm. Disa autor biobibliograf e shënojnë Uhudin si disfat për ne. Po qëse në Uhud ka një aspekt disfate, ajo u takon atyre sahabëve që në fillim nuk e dëgjuan fjalën e të dërguarit të Allahut, por pastaj, duke dhënë gjakun në zemër të Uhudit, ranë dëshmor dhe shkuan në ahiret në jetën e pasme, krejt të pastër. Në të vërtet, në Uhud ka një aspekt fitoreje që është pikërisht aspekti mbi të cilin duhet qëndruar me vëmendje dhe që i përket profetit Muhammed, paqja qoftë mbi të, që dinte si të zgjidhte problemet dhe që e kthente disfatën në fitore. Kthimi i disfatës në fitore ishte më e rëndësishmja e Uhudit. Aty ku çdo kombe priste shpresën tek mbrojtja, fillonte sulmi i profetit Muhammed, paqja qoftë mbi të, dhe sulmi i tij i shturte të gjitha problemet e grumbulluara një mbi një. Shpërndante besim në zemrat e muslimanëve, kurse hipokritët i mbyste sërish në zi. Zemrat e thyera i ngrinte peshë me shpresë dhe muslimanët ktheheshin edhe një herë tjetër në Medinë fitimtar. E çthoni ju pesimistët e tërhequr para vështirësive për profetin Muhammed Mustafan sallallahu alaihi wasallam që zgjidhte probleme pasi dëgjoni këto? Sigurisht, Muhammedur Rasulullah, do të thoni.